Oh shit! Oi shit, kupashka, është më falë se stoj! Kupashka! Oh shit! Yo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdha tani video reprikimi. Mirë se erdha shqipe tani lojë horror që quhet On the Bus. Më ka të drejtë që to ditë s'kum po shumë horror, që shikena po na ma erë që kena lujt. Loj loj lojra të ndryshme horror. Ti asit që kanë qenë me grafika të fort, asit që kanë qenë me grafika dopta, që janë pikselu me paka shumë që i shini. Kështu që kjo është njona pituin e shqipe një lojë ku na jena një person që jena në bus. Edhe pastaj, pi busit jena të shkun të p... pi busit e në bus. What? Bro, what are you talking about, man? Jo, pin busit kush ka ish? Në bus, okej. Okay. Da më thonë shqipe nuk e di qëko është esenca, po qka, për shka, qa kena me bonën këtë bus, mirë po, bus. Okej, okay. Start, oh my god, me një po më qitë kanë loja, oh, vish pak që shanë, kom të mnej tonë në busa, vish pak, hello, vish pak, pse më tonë në mas që ti personit, ndoko që, une, kokom, da më thonë që tu kokom ullet, une, ku janë nisi loja që atu jam, une, po une s'kokom ullet mas pari, morën kom jam. Okay. Oh! Shikoni ky burri me shotën, on shota roz. Jo, dyat në një. Okej. Okay. Shikoni rosa. Ai në të po shipë rosa se ka shtit trëndafilin në gojë. Ah, që ky jam te di shipë çato me po. Që ky burri shipë pas kam ja çu në femnës dy dhurata shit, tre dhurata. Dhurata por shipë është rosa apo shota, dhurata dytë është trëndafilin e dhurata tretë është kupe di ky çka më dhon. Tula çto na nuk e di, vesh pa në letër. S'po bën me kop letrën me lexu. Nuk e di. Aha. There is a line right in here. Është një letë, është një vijë shkruajtur me këtu. What you hold in hand will decide your fate. Çfarë do që ki me majt në dorë, po thot ka me tregu fatin tën. Çfarë do që majt në dorë? Po shkajnë shqipe shumë mendime. Ka ma në dorë, po thot ka me tregu fatin tën. E me ba me majt në dorë, nëj femën, qishtu? Qa ndodh? Që tu do me thane pas në një qonë, që është qonë ta jemi kja. Qa po shkruun, okej okay, me të rënda, me kësi farë. Okej, okay, nuk e di ku jem të shku, po pese që jem të shku në punë. A bën me fol me qitë burin? Hej, a bën mull që tu... Ko ka të fjetë mërë kjoj? Pasha zotin të fjetë, qësh mërë të fjetë edhe sy në qeli? Oke, okay, qka me bo, a me qupi gjumit, a mas me bon kërgjon? Jo mërë përshka për qupi gjumit, do nothing. Jo mërë përshka me qupi gjumit, kjoj nashtë të fjetë të lodhë në punë për qoj kom për gjumit, do ne. Me marros në shëplak, kjoj kështu njerë kësi... Ish pak, a bënë në përmendru venin se onsht të kërhot shumë kjoj qëtu bëdo mull. Oke. Oke, dikush ke të kull, dikush ke të kollit. Nuk e di apo mundi me ni, po une pe ni. Hark. Po do këtë i smunt, aha, që kuj këtë të kull, mëse ka qëro na këto him, oke, okay, nuk po foli me ton. Ajtë po foli, pi thëm qa kia, din, mëse ka na virus të thivit. Hello there, s'pash po thët, po s'mpaje se kërë të poshtë e patë, nashta. Kam po thët një smuje. Smuja që nuk muj me nejt, pa i këshirë pun të algve. Njëm konë po thot të ndita një ullët këtu po thot. Që është në bus. Ja konë një ullët të ndita na që është më rap këj bus. Të shku në shpi. Që dy vjetë po thot të në punoj larg. Po thot s'kun po shumë kuas me familje, me nejt, me bo qef. Adin të me thonë mu knaq sepse gjithmonë në punë anë i këni. Mës të shku në punë po thot për këtë shukin tem të vogël këtu. Unë e kisha vdek pi vetëmisë. Qo është kja? Okej, okay, se shak e ki, okej. Okay. Unë po thot kome e... Po thot kome njoftu, po thot të rosën me familjen tem. Po s'ka... Po s'ka lujt. Nuk e di shqipe, ku menu se smuja është vetëm ku ti rrat, adin shtrinjet, po smuja ku ka dhe... Nese... Ullë ton, kjo jam o smuja kuka dhe të shotat. Ja shta soj shqipe, na shta e dojnë. Se kjo ta shëko një shak, rosën. Po thët si do mos në na jem edhe motra, po thët. Shumë i dojnë, po thët kafshët. Ah. I heard that, po thët, unë e me ndoj se na të full, po thët. Ta unë e ku të fulli tha me njerëz, janë is me muaj këtha smuja. Falem derit, po thët që ma dëgjove storin tem. E merë që ton, po thët. E bleva që të kafe, po thët, sët të ardhë në bus. Mirë po po thëtë unë s'po mujsha me pi tash. Ha, ma ka dhoni kafe. Unë thashë se më s'po majep këtë rosën këtë. A bën edhe rosën me madhon, ha? Po ti s'ko ke mëri s'mund, po që ti farë ftyrë paske? Ko ka tut kris ftyra pis mirë. Po ti këtu... Qe... O, muj me vol... Ha?
nuk e di japën me pi kafën. Okej, nuk e di s'po bën me pi mas pari, okej. T'ja jap që ti doktorët, a unë doktor kjo qamër. Damn it. Jo që kja. Po duket nervës, po thot. Me fol me ta, mi a dhon që t'kafën ose mos me bën kur gjon. Ko ka nervës. Kam thon shipe ata, kur je nervës, merre pije këtë. T'ja japim kafën, nashtë ajt që t'sën pak, inshallah së është me krip. A unë shkje për mu, po thot a? Jo, për... Jo për ty, po për nervozën tone. Jam smu, jam fto, po thot. Aha, është fto, po thot kafja. Une po thot e preferit nxejt. Po edhe unë i preferoj femnat e nxehta. Unë edhe unë i preferoj pijet e nxehta. Po tash ata po ftohen. Se edhe ndash një ake po folesh me një person, tani folesh nxehesh, tani hop, bordha ja, tani ftohesh. Ftohesh se ti qysh femna me bord. Qysh femna. Okej. Okay. But maybe it goes well with my biscuits. Na është apo thot, është e mirë kur e haj me biskota. Faleminderit ti i ri, a ndjalosh i ri. Merë po thot çet picën. Vesh pak, që janë me këta njoni kafe po mjep kjo pizza. Po thot, mos unë pyt, po thot se ku e ku majt. Edhe pse e ku majt, pse ku... No! Mos unë dhuj që e ke majt aty. No way. E po s'ka majt aty poshë mdukët. Po thot, mos unë pyt, po thot. Vesh pak, qysh mërë pe majsh, ku e ke majt? Ok, më tha, mos unë pyt, po thot. Ka, sen e... Po thot, disa gjona jenë ma mirë mos mi dit. Ok, që tos po du me dit se qysh përshjet keq ku ka pungna. Aje po thot, ose bën qka dush. S'manin po thot mund. Qysh mërë me ta ngrë pizzën pale ku e ke majt? Mirë po thot mas ja jep qëtë pizzën po thot kavishve. Si për shemot qasoj rusës që aty. Po thot e pse ka po thot mas pari rusa në këtë bush. Po dhe unë se ti i thash ati pa një trenda filke të majtë. Se mdo ku qaj takim kish me dal me një femë. Nuk e ti qo punë kësë rus. Mos më dush me ngrë pizza. Ko ka pizza me... Me sujuk edhe me... Okej, okay, vish pak, shofiri... Oh, shofiri mërë se kom po hiq? O shofer? Jalla shofer, jalla... Apo mund shere... O shumë barti ku ka... Une nuk po shohe... Qush jetu, po mërë digit bardh, okej... Okay. Ta pysh shipi shofiri mës po të pizza me ongër pak mja lejtu punën se gjunajt edhe shofia se kan lejtë shipi... Po... Po do ku shumë i fokusum, po thot... Po normal, son shto vëzit... Me fol me ton se mos me bon kur gjon. A dish ka shipe, s'po foli me ton njerë. Son shto vëzit se po na merë në qaf 4 vitave. Nese, 5 shipe se arru me dhe kët. Beton pak, pizzën ku i mjallon. Okej, okay, a i më tha shipe mos e epë tha kavishve. A, okej, okay, që këtë foli për me qëtë burën që anë të fjet. Vesh pak, në qonë teme be mos mu i me shni? Jo. Qëtë letrën, a, okej, okay, këtë letrën e kom lezu. Hej, a të fjet ku ka. A, okej, okay, a ta zgjojna kësa i re shipe për... Ti që e në gjumë, qëllë! Po thot nuk duhet me qupi gjumit pa kur një farë arsyu. Qësh me pa kur një farë arsyu, për nështë ta kjo ka tash me shdrypi busit e kjo të flejt me shëndra aty. Oh my god, jem deti që tu, a në realitet është në bus. Okej, okay, speqaj pi gjumit pra. A din shka pja jep që ti burët, mos po dënë. Falim dhe që bisedove me mund, po thot. A, ma erët e ka fjallën, okej. Okay. A, vish pak, të foli pra me shoferin. Po foli me ta. Mos unë fal ku t'jem të vozit. O, unë po thot më vën ma shpejt. O, ne mos bërtit o vlop se qon është busy. Qka? Kja jap që tina mos për dëna pese kafe. Që kafen ku e ka aty? Që kafen ku e kita? Pse s'pepish? Okej, okay, mle po thot se jem t'u knosh. Tu e ongër qatë. Okej, okay, atër shipe pra. Adin shka? Tullna be që tu. Okej, okay, nuk e di pse sun po muj. Une me ongër pizzën o vlo. Nuk po bën shipe me ongër pizzën une. Adin shka? Aha, po mu isha dhe jash me dal, jash busit? What? Okej. Okay. A, po mu isha jash busit me dal, nuk e di a me dal? Ku me shku mas po? Okej, okay, pja jap shipe... Atin shka, pja japim qesoj rosës be qëtë pizzen me ongër? A mi adhon rosës qëtë pizzen? Ha? Ku i ki mosteqet, ha? Kusht i ka vjedh mosteqet? Pse i ki ftyrën e bardh? Pse i ki ftyrën e bardh si ku kryte qelit? A, me rëshot, haje qëto. Qa pa dush mi bo shotës? Mi adhon qëtë pizzen, me hongër shota pizzen. Tani, mas darke, me kap... Okej, okay, se është plus 18. Amo, jo, së është plus 18, qipe, duhet me përgjit. Se, mi shi shota, së imi. Ta u shena. Po thot, shota po thot, nuk e len pa hongër këtë pizzen. Adin, nuk për rezistën. A, jo, për rezistën. Dhe me thonë, nuk për dën me hongër. Qa me bon? Mja dhonë me zër? Ose mës mja dhonë? Adin, shka qipe, ka një kërstë ta merdë, mja dhonë me zër. Okej? Okay? Ku të thot jo ti me zërë jepja. Forcet! Ah!
Oh shit! Oi shot! Oi shot! Cum pășcă și mă face să... Cum pășcă? Oh shit! Shot acea la pony! Își pau, ce-am două de mărni? Vete-n pac, what the fuck? Vete-n pac, ce-am două de ce tă? Që tu më duket që ajo shota u quë edhe shkaj të kjo shofiri ja bonin ja 2-3 jerë bak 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 edhe a shofiri kje tu bon deshe se e habiti amo tash ma dha trëndafilin mu për toke që e gjujti tja jap shqipe trëndafilin shofiri jo pe shofiri ikse për na merë në qafë kjo tja jap që ti doktorit se o të ongër doktorit ah ok pja jopin për që ti titrit. Edhe kjo ko ka të fjet, a me qu pi gjumit? Po, kësa ire, qaj e pi gjumit? Zbën me qu? Qushpe zbën me qu pi gjumit? Oke. Në qënd, s'pa bën kur gjon. Oke, qënë hapra dhe njerë këtu? Just a duck, on shvesht një shot. Shot not touch with that permission. Zbën mi a prejk, po thot koferin pa urdh. Oke, po s'jam t'ja prejk, on vesht pe këshyri. Hej, qka mi bën e shokit tem, po thot? Qka ti bën a mërë vesht rënda filin? Oke. Nuk e di shqipe po më doket më sonsh mirë me dol jasht. What? Do me thonë unë e këm dol jasht? Do me thonë s'jam më në bus edhe e kam një trëndafil në dur. Okej, a bën me dit ku jam? S'pa shkallzoj ka kur gjon. Okej, nuk e di ka me shku më spari une. A me shku drejt, a në djathan qmojt, a nalta pusht. Aha, vendëse po thot këtë trëndafilin që të, ose më zbën kur gjo. Okej, se nashta kjo loj ka shumë përfundime adin. Okej, ta vendosi trëndafilin. Që ndolli? Mosëm thë që ka me ardhë u kry loja. May your soul rest in... Shpresaj po thot që shpirë të ytë me pushun gjenem. Për shka mërë? Apo dhe nga pe... Ok, kjo ko ka kon njoni pi përfundimeve. Vetëm pak. Që kjo ko ka kon shipe njoni pi përfundimeve. Dhe me thonë kjo loja i ko 5 përfundime, adin? Vetëm pak shipe, pra. Vetëm pak. Ta këshyri edhe njerë, shka me bon. Dhe me thonë me këto, kum... Më ka thonë për me zgju. Pastaj kjo personi më ka kalzu për jetën e vetë. Adin, dhe me thonë vesh tu ishtu në këta dialogët se kemi full na. Okej, ma dha kafën. Po ta shune s'pëdi shipe a mi adhon këti kafën. Vesh pak, po kjo një kafë e këpa e pas ka pas mërë burë shikën e këtu. Ua pes. Ua pes. Okej. Adin shka. Mi adhon kafën ta shoferit. Okej. Qa o bon, po thët, gjalliri. A është për mu që kja? Po, për ty, o, shumë i mirë koke, po thot. A, të bof mirë edhe ty, une, di që e mi mirë, po kështu tash, ej. Une, po thot, une kam dishka për Starbucksin, po thot. Që pas ka pënu aty, po më kalzën, lem të ta kalzën një story, po thot. Te që këtë qyteti që e në tash për momentin, ka qenë një familje e lumëtur që ka ardhë këtu. Ata kanë qenë shumë të mirë, po thot, jenë knaqë, jenë konë të kujdeshëm. Edhe qëfar do që këjshit kanë thonë, deri një dit, nona dhe vojza, nona dhe vojza ka vdik, i ka myt dikush. Syte atyne, i ka ndoll jasht. Mirë po ata që e kanë bon, po thot këton nuk jenë arrestu halo. Edhe njoni pi antarëve të familjes ka hum për i qatishit. Disa po thënë që edhe qaj ka vdik. Dhe me thonë, disa po thënë qaj është bon lodrë, po thëtë. Se vesh po mytë. Disa thashe thëjme, ha ha ha. është një story interesanta, po. Merë po thëtë qëtë gazetën edhe mujsh me ledzua loat gazetë, aha. Be ma qëtë gazetën, a me lëshu radionin. Po më lëshëje. Ha, po ku je konë ma irët mërë. Po ku je konë ma irët mërë, okej, vesh pak, po qësh me ledzu gazetën, nëne? Une, nuk po mujshat e ke loja kur gjon me bon... A, që më qa po bënë rusa? Shikone me qësh pëllun! Shikone me Ronaldinho me kryo shipe! Okej, vesh pak, tja e për që ti gazetën.
Okej, okay, s'pa ban me këta me fol. Rosa po kësen, po peshet që po kësen. Të me thonë këta sëm po mujsha me qu. Okej, okay, vish pak, mos muj tash me dal jasht. Yes. Okej, okay, po dal me tash jasht. Edhe besë që pedisha do të me bon, do të nashta edhe që të gazetën me e vendus. U krye! Going home. Tu shku në shpi. Po luj edhe njerë shqipe, kësaj here, pe marë qatë kofën. O, oh, shikën e tash, alo është tu kësy kjo. Oke, okay, vetëm pak, do me thonë apet jem të ishtu dialogin. Se më duku shqipe tash që ashtu që shi i kum leon, është. Oke. Okay. Nale që do? Nale. Tash po dalë shqipe jashtë me kofën dur, oke? Okay? Edhe ta këshyri tash a du të kofën me leon aty për jashtë apo kryet? Tash jam me kafe, njerë kesh me gazet. Përfundimi i parë, okej, okay, koka i njëjtë sikur me pas gazetën, do të thonë dy përfundime po krykan. Okej, okay, nuk e di çfarë përfundim tjetër shipë mundet më ndodh, s'po di këtu ç'a më bon. A vetëm pak, dal jashtë, pa bon kur gjon shipë, a vetëm dal jashtë. Ta kshirë mi apo ndodh në esen, qose s'ndodh atë besoj se që to janë përfundimet, nashta s'ka në esen interesant, mirë po, si do qoftë. Ok, përfundimi i parë që përshkën shpi, po thot. Do nothing, vish pak, mos ka në esen që tu. Me nalë që aton, vetëm pak. Njëherë me full me këton, apo bën, ju. Ok, dhe me thonë, po full i shipe me këton, pa ja dhën kafën. Nuk pi pëlqen gazeta, s'po më pëlqen, po thot. Mirë pas, nuk t'interesan ty, po thot. Ok. Qërë pe kja, qënë shtu kësy? Vish pak, a mos mui mja marë këton? Jo. Okej. Okay. Ky s'po quhet. Okej, okay, letra s'po di ç'a më shkruajt. Okej. Okay. Do më thon shipë ç'ish më thon. që to përfundime i ka pas kjo loja, do më thon kit 5 përfundime i ka, 3 ja kena krye edhe 2 nuk e di ç'ish kryen mirë, po sidoqoftë s'besoj që është najsen mirë, po ka qenë një loj i shkën kategorisë horrorit. Mirë po, nuk ka qenë shumë për me na friksu. Ta që keni pa dhe ju, mirë po, i përkushtohet horrorit. Edhe pak që sharoke ka qenë gjashtu me këtë ruzë, këtë që po kësen. Kështu që ka qka që shqipe për që t'loj, një loj shumë interesant. Edhe se dia ka pos kuptim, mirë po si të qoftë. Edhe pak kuptim ka qenë një loj që sharoke. Kështu që kësha thonë edhe juve, bëne një like, një koment, edhe një subscribe për videot, edhe për lojrat e reja që vinë. Mirë po, shqipe.